Ndodhemi prapa teatrit Aleksandër Mojsiu dhe këtu është krijuar një kaos i qarkullimit të automjeteve, për shkak se mungesa e parkingeve ka bërë që të gjitha makinat të parkohen në trotuar e si pasoj të gjithë kalimtarët devijojnë nga rruga për të zhvendosur në rrugët e makinës ku bëhet edhe burim aksidenti për të gjithë qytetarët. Në një nga rrugët kryesore të Durrësit, prapa teatrit Aleksandër Mojsiu, është krijuar një kaos i vërtet nga fluksi i lartë i automjeteve. Mungesa e hapësirave publike bën që automjetet të parkohen në trotuar. Kjo situatë ka krijuar problem për këmbësorët që janë të detyruar të zhvendosen në rrugën e makinave, duke rrezikuar kështu edhe jetën e tyre. Në këtë rrugë kalojnë çdo ditë edhe nxënësit e shkollës. Ata shprehen për syri televizion për vështirësitë që kanë kur shkojnë në shkollë. Në fakt kam pasur pak vështirësi kur kalojnë makinat sepse vim parkojnë këtu në trotuar dhe ne na detyrohemi të kalojmë nga krau tjetër dhe kjo mund bëhet burim aksidenti. Çfarë duhet bëhet në këtë aspekt? Them se duhet merret bashkia që mos lejojnë të parkojnë më këtu në trotuar. Un kam vështirësi kur eci në rrugë sepse kalojnë makinat edhe mundem të shtypem. Edhe nuk kaloj dot në trotuar sepse këtu parkojnë makinat edhe heci në rrugën e makinave. Rruga është shumë bllokuar nga që makinat janë këtu, vinë në trotuar, pra kërë në trotuar dhe duhet me kalu ke zona ke aty ku ecin makina dhe është shumë rrezikshme për ne, nga që ndoshta vjen një makinë në shpejtësi edhe për të rrugë për në shkollë çdo ditë. Po. Edhe janë makina që vendosen në trotuar. Por edhe qytetarët e Durrësit gjithashtu shprehen të shqetësuar për këtë problematik pasi trotuari i zën nga makinat i detyron ata të devijojnë rrugën dhe të zhvendosen në rrugën e makinave. Po të thash pra është se diçka e jashtëzakonshme për mua që ti lejojnë në trotuar të parkojnë makinat. Nuk duhet lejohet në asnjë mënyrë. Dhe 500 vjet bëhet shifri për këtë rregull të nuk është vetë kush. Çfarë vështirësi për të kaluar? Vështirësi të shi çka hallet. Tretuaret shfrytëzohen keq, domthonë shfrytëzohen, nuk shfrytëzohen fare nga qytetarët e Durrësit. Shfrytëzohen për ka shumë shfrytëzohen për çdo lloj gjëje tjetër, vetëm për tretuar nuk janë. Bizneset zaptojnë tretuaret me karriget. Makinat mund ta vënë mund parkojnë sipër tretuarit. Ka njerëz që shfrytëzohen për shitur gjërat e tyre ose mjetet e tyre. Policia rrugore nuk ka marrë asnjë mas lidhur me këtë situatë.